Ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri dorëzoi mandatin e deputetit, çka solli reagime zinxhir jo vetëm në politikë. Në analizën e tij për InNews, Roland Lami thosë se dorëheqja e Sajmir Tahirit është e vonuar. Heqja dorë nga mandati unë gjykoj që është një akt politik i vonuar dhe kjo vonesë gjykoj unë që ishte një hap mbrapa për sa i përket sjelljes që kanë aktorët politik kur institucionet e akuzës adresojnë çështjen ndaj tyre. Roland Lami zbulon arsye se përse Sajmir Tahiri vendosi në këto momente të dorëzoj mandatin e deputetit, edhe pse akuzat ndaj tij janë ngritur prej më shumë se 6 muajsh. Ky hetim ka nisur nga ndërkombëtarët. Është monitoruar nga ndërkombëtarët dhe po nxitet nga ndërkombëtarët. Dhe në këtë atmosferë tensioni, kushtëzimesh, zoti Rama ndoshta ka parë të arsyeshëm që të shliroj këtë barr duke bërë ndoshta kurban zoti Tahiri, mund të jetë ky një interpretim ose mund të jetë një interpretim tjetër që dhe mund të bëhet një akt formal për të treguar tek faktori ndërkombëtar që ja kërkesa juaj. Gjuha e përdorur nga ish ministri i brendshëm ishte e fortë në konferencën për shtyp, ndërsa nuk kursej as miq dhe bashkëpunëtorët e tij, por si e sheh reagimin e Sajmir Tahirit, analisti Roland Lami. Nëse ndjehet kurbani radhës të përdor dhe ai kartën e tij të presionin ndaj bashkëpunëtorëve të tij që me që unë po hetohen, atëherë duhet të hetoheni të gjithë. Ose me që ju keni menduar që unë të jem kurban i radhës do të jeni edhe ju të tjerë, të cilët keni shpërdoruar pushtetin apo qeverisën po aq keq sa unë. Këto zhvillime në kampin qeveritar sipas Lamit i dhanë të drejtë akuzave publike të Partisë Demokratike. Opozita një gjys fitore ndaj ish ministrit të Rendit e ka. Ndërsa thosë se ka ardhur koha për vetin edhe në politikë, Roland Lami hedh akuzën se ky proces në fakt po pengohet nga klasa politike shqiptare.